Kryetari I Lidhjes Social-Demokrate të Maqedonisë Zoran Zaev nga Banastiri tha se ata kanë ardhur për ta ofruar më të mirën për këtë qytet, për këtë komunë. Ajo më e mira ka emrin dhe mbiemrin Risto Kondovski, kandidati për kryetar dhe 31 emra dhe mbiemra si kandidat për këshillin. Jam I bindur se edhe ju jeni të bindur se më e mira për komunën tuaj është diçka që nuk duhet ta lëshoni nga dora. Unë e di këtë, ju e dini këtë. Hajdeni së bashku të fitojmë. A duhet unë që të flas për karakteristikat e Hristos kur ju e dini se kush është dhe çfarë është? Njëri qytetar, biznesmen, njëri me zemër dhe duar shtruar për të gjithë qytetarët, tha Zaev.